Ndojë të pak të një herë njët na jepet mundësia për të ndryshuar për mirë. Ndoshta nuk e shikojmë kur na kalon para syve. Ndoshta është e kamufluar në petku në rutinës përditshme dhe ne nuk e dallojmë. Por duhet përqendrim. Përqendrim. Nuk e di nëse këta njerëz lindën të mirë dhe jeta i ndryshoi rrugës. Apo lindën bosh dhe nuk deshën kur të mbushnin shpirtin e tyre, duke jetuar si frikacak në mes të pushtetit absolut. Gjithashtu nuk jam totalisht i bindur nëse këta njerëz vërtet nuk kanë besuar kur. Ndoshta dikur, diku janë zhgënyer e nuk kanë dashur ta kthejnë më kokën pas. Por nëse nesër zgjohem prap kësaj radhe, veten time Zotit totalisht do t'ja jap. Nëse nesër zgjohem prap, do zhgënjeja shumë pak, do falja pak më shumë, në fund e vendos unë. Do të jetë një ditë e re, s'do jetë një soj si dje, do falun me dëshirë, do bëhem më i mirë. Kush u zgjua vonë, djelin nuk e pa, asot nuk e pa. Natën për qafoj, këngën e filloj, as kur se ndaloj. Mira me të zgjua sot, shumë të tjerë si a dolën tot. Luajmë në këtë bot. Dhe qeni i më shenë në sy, si do mund t'ja bëj pa ty. Jo, nuk mund e shjo. Nëse nesër zgjohem prap, do zhgënjeja shumë pak, do falja pak më shumë, në fund e vendos unë. Do të jetë një ditë e re, s'do jetë një soj si dje, do falun me dëshirë, do bëhem më i mirë. Jeta nuk të jep atë që të premton, ëmbël të mashtron. Rregullat e saj rrugës i ndryshon, të nxjerr nga kjo lojë. Në ëndër po shikoja mbrëmë shkollë në vjetër ku kam qënë. Ashtë më aty, qfar u tha e qfar u bë, a do mund të kthehet më. Jo, nuk mundet, jo, jo. Nëse nesër zgjohem prap, do zhgënjeja shumë pak, do falja pak më shumë, në fund e vendos unë. Do të jetë një ditë e re, s'do jetë një soj si dje, do falun me dëshirë, do bëhem më i mirë. Por
ula pak si shumë, se kshu jam unë. Dashuria ime ti, ty këtë këngë ta dedikoj. Sot dy fjallun do t'i them, që përmbaj në shpirë do t'a tregoj. Dashuria ime ti, që shpinës këtheve asë një herë. Ti që më gjete në përshi, jetës ti me i dhe blerë. Dorën do të mbaj, dhe në netët më të zeza, kur së të lëshoj, më besoj. Vështrojmë, vështrojmë, krahën do t'imbroj. Asë një herë nuk do të ndjesh vetmi, dashuria ime. Dashuria ime ti, detin do t'a kalojmë bashkë. Ska suitën në ndaloj, ska thelsinet në mbuloj. Dorën do të mbaj, në në netët më të zeza, kur së të zalëshoj, më besoj. Vështrojmë, vështrojmë, krahët do t'imbroj. Asë një herë nuk do të ndjesh vetmi, dashuria ime. Dashuria ime ti, që sulo dhe kur me mua. Ko as model as një herë, të dhe them sa shumë të dua. Do fluturojmë, dhe nga lartë të gjithë ti. Vështrojmë, vështrojmë, krahët do t'imbroj. Asë një herë nuk do të ndjesh vetmi, dashuria ime. Do fluturojmë, e nga lartë të gjithë do t'i vështrojmë.
Si e sot? Mirë, si jeni? Mirë, shumë. Si ndihesh këtu? Mirë. Është një tjetër koncert apo është një eksperiencë veçantë për ty? Si do përshkruaj? Një eksperiencë veçantë, pasi ndodhem këtu ku jam. Ti e di çfarë është kjo apo jo? Vila e Ndërhoxhës. Dhe kush ka qenë në Ndërhoxhë? Sipastaj. Komunist. Okej. Okay. Po mësonin në shkollë? Çfarë është mbi çka ka qenë? Apo sa bën? Normalisht që mësojmë, mos më fal për histori sot, lutem, se është lënda që nuk e dua fare. Qartë, me që jemi të artë të shqit, si të duket kësë vil? E lezeqme. E lezeqme. Ja futa kotë këtu, se se fare e lezeqme. E vjetër. E vjetër. Po, të ngjyra tipike të asaj kohë. Por nuk është e vjetër kënga që do këndosh sot, apo është? Çfarë këngë është? Është Po tani e Renis Gjokës. Dhe do këndosh me Renisin duhet. Me njëherë, të ndjekim. Tani që shoh veten në pasqyrë, them i shëmtuar që kam bërë. Nuk e di ç'do bëj në këtë erë pa fund. Nuk e di as ku je. Pse s'më pyet tani kush jam, çfar ndjej për ty? Ndoshta se nuk dëgjon asgjë aq lart. Çfarë të bëj, se ti çfarë më shoh, bardhësi, nuk e di ç'të mendoj, nuk di, po ti. Pse s'më pyet tani, kush jam? Shërohem do njëherë në një dit në një qas ku da ti apo të dorzohem tani do shta do shërohem. Të dërzohem
jetën sot për ty U stepa për një qast As një vlerë s'pa dhe ti U thash E kështu vazhdoj kjo dit Ishe ti personazh Unë qesha si gjithni U shtira për çdo qast Në mbrëmja erdi shpejt Më than natën e mirë Se dip se pa da frik Në ersi Ashtu i trëmbur mbylla syt U shfaqe prap Si çdo nat S'mundem më Më mungon Dhe dita një sërish Miqve jam më prap Dhe si njëri u që qesh Dhe vetën vetëm qaj Sa shumë i kam zili Sa shumë i marinat Si kam unë si që unë Dhe jem ka që pa fat Dhe mbrëmja erdi shpejt Më fanat në mirë Sa shumë që bada frik në erësir Ashtu i trëmbur mbylla syt U shfaqe prap si çdo nat S'mundem më gati 10 vitesh. 10 vjet. Mhm. Imagjino po para gati 30 vjetësh nuk do kishte shanse të dëgjoje ajo këngë. Aq po praktikisht nuk ka. Do mos duke kënduar në këtë vend rahatshëm. Si është vati? Ke vati është shumë i mirë. Herë në parë që erdhe te kjo godina, çfarë mendove, çfarë ndjeve? Nuk ndjeva ndonjë kënaqësi me të drejtë, nuk e di. Bad vibes. Aha, bad vibes, komplet energji, kështu sigur ka lënë akoma pasoja. Ke ndonjë këngë nga ato këngët e festivalit?
Në festival është po, po jo, jo këngët glorifikojnë regjimin, jo, asnjëherë, as për shaka. As për shaka. As për shaka. Kjo është një ironi shumë e bukur që i bëhet këtij vendi edhe që ne bëjmë këtë që po bëjmë. Dhe jemi gati ta bëjmë. Në trumë në bëse të gati, duke më frit. Gati? Gati. A ju vinte për çdo javë të na shihte në lokal, kur ne luanim të shtunave live. Sapo uli në banak, i afroja unë një gotë, dhe më duke i vetja se isha me fatë. Su dhe sajle shonin drit, gati bësha t'ja them, më mungon të pak guzim, dridhe i trupi im. Ja bashpet në roku lisi, me preteksin e flirtinit, dersa vjesht të ndal nga dalë e suri timri. Por një dit nuk erdi më, sa gabim që nuk i thash, se shumë e doja, më mjafton të ta jetoja. Dhe të fshiesha unë brapa, një shikimi, një busqeshje. Asnjëherë nuk më kuptoj, dhe tani çdo natë në shtratin tim vajtoj. Ajo ishte shumë diskret, rinte ullur gjithmon vet, dhe më orë qëndronim bashk në biset. Më përgjigje me fines, nuk i merë të gjëra ders, dhe kur bëj vona jo kërkon të ndjes. E për cilja me makinë, dhe kujtoja se me kaq, kisha hequr çdo dyshim në besimin tim. Por një dit nuk erdhi më, sa gabim që nuk i thash, se shumë e doja, më mjafton dhe ta hetoja. Dhe të fshiesha unë prapa, një shikimi, një busqeshje. Asnjëherë nuk më kuptoj, dhe ta një qona në shtatin tim vajtoj. Erdi më, sa gabim që nuk i thash, se shumë e doja, më mjafton të ta e tuja. Dhe të fshiesha unë brapa, një shikimi, një busqeshje. Asnjëherë nuk më kuptoj, dhe tani çdo natë në shtratin tim vajtoj. Asnjëherë nuk më kuptoj, dhe tani qëna në shtatin tim vajtoj. Ajo vinte për çdo javë të na shihte në lokal, kur ne luanim të shtunave. Të të dy mbushni me dedikime, më duke si pranë, ndër e bukur dhe zdoja zime. Por kod më parë, shduke në fen në pendime, dole një farës, shprese umbur për mua shkënjim. E di se ku shje, asgjë nuk ke, me ty asnjë ditë kjo nuk ja vlejti. Vetëm nëse do të dua për jetë,
Vetëm nëse do të dua për jetë, do kthe kokën pas për atë çka mbeti. E di se kush je, asgjë nuk je, me ty asgjë ditë që nuk jam lejti. Vetëm nëse do të dua për jetë, do kthe kokën pas për atë çka mbeti. E di se kush je. Edi qa do më thuash, qa do që të kërkoj unë, po, po, do thuash. Kam jetë shumë gatruar, ke për ta kuptuar, unë jam ky që jam, po, do mund t'luash. Superstar, me ndonë se jem, superstar. Deri dje nuk e di, se di, në mendje mu fiksove vetëm ti. Nuk e di, se di, lojës po e mbajtot më tani. Po më meret, mendimet po blokohen, blokimet po mendohen. Qa po them, se di, se di je për mua, fiksa jo që tua. Unë i thash të gjitha, po ti qa do të thuar. Superstar, mendoj se je. Ti qeke me vërte. Nuk e di, se di, në mëndje mu fiksove vetëm ti. Nuk e di, se di, lojës po e mbajtot më tani.
di, nuk e di, se di, bësh po e mbaj do të më tani. Nuk e di, nuk e di, se di, se di, në mëndje mu fikso me vetëm ti. Nuk e di, nuk e di, se di, jo se di, lojës po e mbaj do të më tani. Tani e para performancës një këngë që kam përshtypjen me atë titull që ka. Si po shkon pak në projekt. Po shkon. Po e mendoj të projektuar në një kohë tjetër, nuk do kisha arritur ditës së shpirtit. Atje do të kishim bërë të burg. Është një ide fantastike që ka pasur Renisi, dom me të vërtetë më ka pëlqyer shumë që kur ma tha se do ta kafton projektin në fillimet e veta, në një ndër shtëpiat ose vilat më të rëndësishme të popullit shqiptar pasaj kohe po merreshin dhe shumë vendime. Të bëhet muzikë rock, ma do minja se mund keqë vizë dikush, diku. Kënga është kompozuar fix për këtë koncert. Është një këngë që dedikohet dashurisë së humbur. Muzika kod e fundit në Shqipëri lënë pak për të dëshiruar. Ne jemi përpjekur që në përmjet tekstive, në përmjet artit tonë të japim maksimum që t'i lëvizim, t'i shkundim pak njerëzit. Që të pakën të shofin një dritë në një fund të tunelit. Ba, bën një kështu reflektim se e kanë duru njerëzit këtë? Reflektimi të vjen kështu, natural, që në momentin e parë që shkel, sa futesh tek dera kryesore kësaj dile, dhe më thonë të mendosh që gjithë ky luks të brenda, ndërkohë që njerëzit, se të mos artistët kanë qenë aq shtypur dhe nuk ishin mundësinë që të flisnin, ato që çfarë donin të flisnin. Dhe të kesh tani mundësinë që të shprehesh pa filtra brendsinë tënde është një luks më i madh se luks i mobiljeve. Atje është po. Tani jemi gati për? Jemi gati për këngën Fy i qafën që mëse po pres, që ta këndojmë. Është një këngë fantastike për mendimin tim. Oh. Zora vetën gjiro sot, unë krit pa pritur. Ky ajri ftohtë, ky natë qetë, më bënd të ndjej me të vërtet. Atë faqë nuk e zgjoda vetë, thjesht e pranova. Pak me frikë, me shumë guxi, vendosa të mbështes shpirtin ti. Vona rrita të kuptoj, isha gur në këtë loj. Një ushtar në front të parë më sfidoj. Më traf të lëndje më tha, so falë të je ëndra tram. Me rym dje një zgurako, fyre qafo me këtëzo. Këtë më gjes të duken bukur. Kur të dalë këtë natë, ty të harroj më gjatë. Një ushtar pa vlerë më sfidoj. Come back home.
bugur, ne u knaqem jashtë zakonisht shumë. Shpresoj që edhe ju t'jeni knaqur deri tani. Po bëjmë gati për aktin numër 2. Do jemi më rock, do jemi pak më fort. Do më thënë, pak më fort për ne, se ishte për ata do të quaj lemeri, lahtar, të merë. Legje që a thëmë unë e artishe për ata, zë kishim arrit dhe në këtë pikë fare në po. Nese, po ikim nga zyra me përshtypet më të mira përsa i përket arredimit dhe po zbresim në katin e parë. Po zbresim në hallin kryesor i cili është stacioni radhës. Zonja dhe zotri, mirë prisni aktin numër 2. Kjo objekti pa banuar jam. Po. Po, po, po. Po ju referohem. Ja, po hy. Hey,
Mirë se kalove, se dukesh. Mirë, çfarë bëhet? Mirë. Po ju do të çna? Jam producent sot. Producent? O, sa mirë, se edhe unë kam një gjeni me Renisi. Si gjeni? Kam një gjeni me koftu Renisi. Është vetëm për këngëtar, muzikant sot. Edhe çfarë pasaj? Po edhe unë. Kam marrë të shprehë talentin tim. Lajt, se kam edhe respekt. S'ka lezë të cëndë. Është, seriosisht, është me shumë probleme me karta identiteti, me listën e mërë. Po, më koftu Renisi, më shumë. Hapu të një vëse, më shumë të vetë të cëndë, më shumë të vetë. Po, atë, më kam e të mëmë, se kam për bugjëri mëmë. Po, e kuptu po, është vetëm për këngët e Renisit. Për bashkëpunimet e Renisit. Po le të jetë, ollam kaftur Renisin, më të shumë, unë jam pjesë e koncertit. Qa bërë mua betë kotë? Mu se vëse të lakë. Jemë në lajtë, hajtë, hajtë. Se të lakë. Hape më më prish të rezinë e umorë të shumë. Më së më prish ditë në umorë, se shpër umorë. Po, zotri, jam i ftuar ke koncert Renisit, hapë rrugën të shetë të bëjmë. Ka të ftuar, ka vetëm muzikant, nuk ka publik. Po, pëse qa duke mundi më? Aktorë shumë mirë kam respekt, po nuk jesot, flukëm. Po, qa bëm ti njetë? Gazetari, po. Se jeni bërë që i gazetari dhe që s'pëj marrin vesh, domethënë. Kush është i vërteti, kush është fake, kush është i lagu ze lagu. Hapet edhe se kam punë. Se shka, se kam. Do lëm bateri. Do lëm bateri. Do shtim bateri. Po. Çe gjalla. Çe kem. Atë s'ke lajta pika. Se jemi për lek pika pa vëmë rrugë. Çe bateri. A do të mund të shim? Mund të shim po rrugë. Mund të shkalë të dolë. Është më po. Po. Se kanë gjenë. Vëllatë, s'ka dhe zeta për shqe. Në mësë në nama burdo. Në lejnë më burë të shpërthej më burë. Në lejnë, në mësë në artista më. Në mësë në nama mëtët 50 vjetë më. Në lejnë, në shkemi për të mërë demokraci më. Qa bërë ishë më, s'ka dhe zeta. Për muzikë për zote. Për muzikë e më dhëmë. Se më prishe gjakëm. Jam e ftuar te koncerti i Renisit. Tash, çfarë do të shpjegova të fola shqip? Çfarë do të bësh? Të fola me krye radh, të fola me gërma, siç ta kam mësuar. Çfarë do të bësh? Do luaj në bateri dy këngë. 100%. Po ta bëj. As urdhro? Nuk shtim bateri. Sigurisht nuk po ta do luaj unë bateri. Ti të lutem mos ta bëjmë problemet më tani. Po të shijoj gjithkohës. Tash. Papa, u vash me oçi. Rek?
dhe e shikova gjatë në sy. Aty e kuptova gjatë më nuk mendova, ai nuk ndrin më shumë se ty. Mëndjen e stakova botës, ja tregova, ai shkëlqen më pak se ty. Hëna lart po qëndronte, i thash në vesh një fjalla dy. Kot e ka qëllove duhet të këthjelohet, se vëndi saj nuk është aty. Do shta do zemrohet, mase do tërbohet, por vëndi saj të për këty. Me sa shumë yje fola, të gjithve për ty i tregova, dhe të hutuar më vështronin me habin, nuk ka si ti, si ti. Qesh në shdo moment, mora butën në duar, ajo akoma është fëmi. Ka qef të zbavitet të risat të rritet, pak për kujdes jeton nga ti. Di, e di qdo më thuash, kos ke që të duash, por ajo ka nevoj për ty. Me sa shumë yje fola, të gjithve për ty i tregova, dhe të hutuar më vështronin me hapi, nuk ka si ti, si ti. Mos kruco ti të mërzitesh, qesh të vetëm, qesh në çdo moment. Qesh vetëm qesh çdo moment. Mos guxo ti të mërzitesh. Qesh të vetëm qesh çdo moment. Shiko vetëm lart,
gjatë në përstuhi Kërkova dritën sa një sot e di një suj Si ti Zgjo pak nga pak Vetëm la Po kash konformisti. Alo. A të marr për 5 minuta, 10 minuta në telefon, se kam një për 10 minuta sër bëj një intervistë. Na. A bësh një foto ta kemi kështu, ha? Po. Do të ndërmosh ish telefonin jot? Apo më çon ti? Po. Mi, mi shoqi ti. Po tani tani jam me gjithë ty, se kam qejf që ti jesh vetë, ti jesh kameramani kështu që që gjatë të bëjmë klip. Shëndarë, Klipi i miri, shikoj. Me që Allahi. Kënga e re. Bashkëpunimi me Nisi Remisi është pak pak jashtë kornizave të zakonshme, pak jashtë zërave të cilët i bashkëpunojnë zakonisht. Që momentin e parë që tham po sigur, ajo u bë dhe kështu që shkoi vaj. Edhe pse ishte situata më e vështirë e pandemisë për hirtë të vërtetës edhe domethënë e hoqëm nga nga mendja që mund ta ndodhte diçka e keqe që mund të infektohesh. Pavarësisht se më vonë unë personalisht u infektova dhe e kalova virusin. Por në atë moment me shaka thoshte Renisi më dhëm pak fyti edhe më duket se jam me Covid. I thosha unë nga krau tjetër, po m'pëlqente mënyra si po këndonte emocioni, sidomos në fund që kishte një notë me shpërtim, sa ta presim këtë tash lehtë se me këtë Covidin që ke me këtë Covidin po këndon shumë mirë tash, vazhdo kështu, qoftë se nuk do ishte pandemia, sigurisht do kishim punuar akoma më shumë për ato, ishin kufizuar oraret, normalisht ne punuam më sa mundsi kishim, pastaj pjesën tjetër unë nga shtëpia dhe kështu ajo përfundoi. Ndaluar, ne përqafuar, jemi veç unë e ti Love in the air, si as një herë të dy Sy që shkëlqejnë, myjet që flejnë, buzët që fjallët bajnë A do mbyllë me sy, sa do tani fjallë Zemë me dorë po mbaj Tua trupin tënës Ta shlëngoj Tua të mos mbaroj Je një melodi Që s'ka nevojë për fjallë Qëllë i ma shpret ka dalë Po më të mendoj Aje e vërtet Ti e më shumë se je Thank you.
që thahen, dy frym që mbahen, dy jetë që bëhen një. Një qëllë pare që hyje bambi me. A do mbyllën syt, a do dalin fjallë, zemën e dur po mbaj. Dua trupin tënës të shtrëngoj, dua të mos mbaroj. Një një melodi që s'ka nevoj për fjallë, qëllë i ma spret ka dalë. Më vënd të mendoj, aje e vërtet, ti e më shumë se je. Në sytë nuk dua fare t'i hap. Kam frikë që të zgjohem, imazhin tënë s'mund ta humbas. Nata utret, hëna po zbret, ka zo për ne. Se të rrëshme shkollë të vërët për shkollë. E që të sonë prako se më duke që për rëzohën. Kujtove se të rëzohën, se më duke rëzohën. Më mësë si më mdojnë për pare për rrëshme shkollë për prama. Se po shëfë si më rëmë qarë? Për shëta kjo me partë, për shëta të shumë të njërë. Kjo ka njërë për fjeshile. Ishta si rosa. Ka njërat partë, kjo e shënë partë. Fushatët marrë njërën e vetë, të marrë njërë rosa. Po e sesë. Sesë sepse sesa është një gjurë sublime. Unë për shumëll të doja të më duke e zezë para se të bëje e bardë. Muzika pasaj është një spektrë pa fundë. Në gjurë është asë një sekundë, nuk është një sojë si sekundë që vjenë. Qa në gjurë ka muzika? Perceptime jo dhe në gjurë e muzika është të bu. Ka më shtyrë që ka në gjurë kokainë. Se të një punë kujton një ndërë. Më duke si ko erdi dhe nisi. Edhe unë qa bëjë një këngë dhe popullonin për atë këngën, po nga që kënga nuk i kishtë këta njyra që dojë unë. Thash, po nga që gjë kënga, rrë njësi tha, kjo është e mrekullushme. Unë thash, ta ka falë, me s'ka njyra kënga. Rrë njësi thash, s'ka njyra kënga. Përsta, pas 8 vjetës, rrë njësi, më morën telefon. Tha, ta që bëjë nga ty një këngë, tha, thash, qa ta që më morën. Një këngë, ma të regojë, thashtë së mbaj më të fara. Po, tha, që qërë, okej, okej, që atë do t'i nga unë. Tha, këngë, s'kishtë e gjyra parë, thashtë e njësi, thashtë, unë nga mbiktorë. Po, plako, tha, e kam halë e gënë tjetër. Tha, që qërë, tu të këndojë më bashkë. E thashtë, okej, të korë interesantë. Më në parë ishe që të vendosin gjyra, futëm gjyra këngës, në gjitha të gjyra. Edhe, okej, u bo, asë njerë nuk është anon, s'ka të anon, s'ka kutë ju. Gjithmonë është jo të mamë. Unë asë njërës kam parë gjëra të mamë. Kam parë vetëm 25 nevojtore. Do më tënë që kush ka jetuar të a njëri sajë bëndë shurën, a i bëndë shurën në bojërë. Kur bëndë shurën në një toaletë, nuk është njësoj si ku të bëshke tjetërë. Shë në dyshë të fara, u provovë të bëjë shurën të. Provovë, më kam farë, herdi, shumë herdi. Nuk desha, me herdi shurën. Po, së desha të dish, kjo ka rëndë si qarë së desha, sa të apëra më brendë. Pra që shura i dhe kisi në gjyru. Po, më ndimove dhe nga këtu, do të testoj një tualit tjetër, që është në gjyru në rashur. Kemi pak punë të ne, për lëvizim. A e do të ndimove? A pa mundur, pa i lejkë të më mirë. Së natën, Bertë.
në ndryshojnë dal nga dal. Ky planet po vdes pak nga pak. Ndohem ta shpëtoj se unë jam fenomenal. Qose e fshin kujtesën, për më ka tërë. Tu ka jetuar diktatori, do shta më i egri në Europë. Ne prapë nuk përshaj. Po. Edhe ne prane jemi sot, janë pasoj edhe 50 vjetë, që jemi kaq të egrë, ta përbledhë në i gjodën, top 10 për shumë në i paredin, shqiptarë është gjithmonë është politika në vend përarë. Janë shumë edhe në përshë, pa ne jemi në fund fare edhe. Në top 10 ama. Në top 10 po thumë. Shqipa, jetë funa. Jetë e themra. Elisi kryon. Një është kandaltor. Unë i kam thënë gjithmonë duhet jetë vetë vetë. Unë nuk përzien të vrima dhe si. Që Elisi është, unë jam më klasik. Elisi është rock alternativ. Unë jam këshu, po, jo, nuk ditë mesme. Do shta jam edhe unë i gabuar. Nuk i ditë. Por unë mendimin ti me them, trash, ai është bas bariton si puna ime. Okej. Okay. Ne kemi një regjisor,
me ndryshime shumë të vogla. Thash dhe, unë jam klasik, dhe Renisi është alternativ. Muzika që në buhur në vite 60, 70, 80, e si mund t'i themi në përshonë Beethoven ose Mozartit, që kam shkryllu para shekull, a kujtohë, dhe Deep Purple, Led Zeppelin, e shumë grupe tjere në bazuar të krejnë të rria ty në domën, të klasicizmi. Edhe kanë krijuar atë individualitetin e tyre. Dhe vazhdoj një tjeli, po të shikje nga kamera, edhe toje Oenver Hoxha. Oenver Hoxha na morëm qafë, dhe qashë, nalep në primitivizmë. Do ishim mrekulli fare, absolutisht, punë e funit. Disa e duan, disa e shajnë, dhe morëm, unë se kam dashë asire. Kaj të përta? Gjosh. Takim bas
20 vitesh midis Kosovit dhe Titos ose Macedonit. A ti Macedoni apo? Unë jam Macedoni. Kapela është prej Macedonit. Ja, shikoj, Amerika po është. Chicago Bulls. Ora si ndihni që jeni te shtëpia e diktatorit të Ballkanit perëndimor? Pse shtiva një lloj energjie jo të çuditshme, do të thënë, jo të mirë. Ja, këtu kur para shumë vitesh tu merreshim vendime se po. Ato byrot, ku mleqe byroja, gjati, edhe me që vendimet do përshkatojnë këta veta. Ne s'ho të tunë në kjo vend, vend koncert. Pushteti ka gjithmonë qëllim të nështroj artin. Arti, qa me ndonë për pushtetin, zakonisht? Arti e nështron pushtetin, po t'i e nështaft. Me art, mund të zbosh edhe pushtetin, qëta t'ishti. Po t'a kishit ju, qa të kishit bërë në këtë bilen? Do me të ndonë të zhëndëronja në një qendër kulturore e rinis. Do e jepe publikut. Publiku, po të tëmë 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 cisha dhe më pronare. Si gëllim, si gëllim, si gëllim, si gëllim, si gëllim, si gëllim, vejtë ti aksioner, faj. U futu më aksioner. Më përqenë ideja e kolegu tonë të Renisit që pikërish këtu u kreatuar në diktatorja i që kam bërë në vendime, në ndëshkime, ne po rokojmë këtu. Shumë pak e njerëzët që flasin dhe që kanë kurajo, të jenë edhe sot e kësa ditë të jenë disidentë, si do mos ndaj qeverisë, ndaj udheqes. Ajo që kanë njësur para 30 vjetësh, nuk ka rritur akoma aty të pretendimi që... Ta e ondra. Që ta e ondra, jo, nuk ka rritur akoma, nuk e ty nësak... Një lojë është të akoma... Do të duhen... Ku t'ja mandë të flasë të mua, ne, të derë... Në ngesa e lirisë të votës, kjo shqiderja e votës, dhe përpëm të sajë tjotësive, dhe përpëm që duhet t'i ka përgjëm sa më shpet që t'jete mundë. Dhe duhet që kjo mentalitet të digje të mrekullisht si kënë... Pra, ajo pasaj djekë e përgullon të gjithë, dhe rëdhe. E ka shkuar stevit, ka? Mua e kam shkuar, kam qenë student dhe në vit 3 ose vit 4, ishte akua kur këshim pilluar, kënë qakluar me lupi studenti. Nërsa tekstin, problemin e të marrë Majakovski. Nga kjo këtu, nga kjo vila e meri, tu ne urojmë sukcese e miku tonë të dashur, Renis Gjokës, për të flagën. Ta mbytëm e këtë mesaj. Ha, së të fanë? Tha Maria, 8-9-10 pa 5. Nga dritarja më bëm e shtu, bëm e vrejnë gjure vjetorit. Bi qytet nga dalë po zbret, për balë e rëzë dhe shiu të undri e pres. Nga te veke që më kuvar, po më bëm të lëri. Qa ku dejt për vëllovë shpirti ngëri. Unë akoma ri e pres, kujtoj të cët kur t'i kur. Ti më pufje dhe më thuje s'të dukur. Shdo pi qiu, për pi qam, me trokitje të ndenë qam. Por askush, askush nuk vjen në këtë ndarë. Ti më pufje
dhe më thoj së lëkun. Shdo pikshiu për mizam, me të rokitje të dëgjam, por askush, askush nuk vjeven në këtë naf. Una koma ri e presh, kujtoj ne të shkur dikur, ti më pusje dhe më thuje së lëkur. Por askush, askush nuk vjen në këtë natë. Mëngjesi vjen me një qinësu, vrapojnë të shmandur njerës mendim. Kujdes, mos ju në veqizën, në zemrën që digjet hyhet me lëdhatime. Pak nga pak si pa kuptuar, erdhëm në aktin e tretë. Është shumë i bukur, fakte. Nuk jam fare modest kur e them këtë. Gjithashtu sapo më thanë që orkestra është pozicionuar, sepse tashmë në skenë do të jemi më shumë. Dhe duke qenë se pas këtij akti mbyllet koncerti dhe unë s'kam më mundësi të flas sërish, po shfrytëzoj rastin të përshëndes të gjithë komunistët kudo që ndodhen. E di shumë mirë që e keni ëndër që të futeni një herë në këtë vilën ku jam unë sot. Sigurisht nuk do bëni xhur, mos i puna ime. Tapë dup ta ta ta. Përkundrazi, do mbani qetësinë në nder të diktatorit të udhëheqësit, më fal. Ç'a di bosh? Nuk janë gjithë me fat si puna ime. Zonja dhe zotri, mirëprisni aktin numër 3. Tet vitet e para të karrierës u thova me këta çuna. Shok fëmirie, shok i dersh, shok suksesesh. Një udhim që pat bukurinë e vet në fakt dhe emocionet e veta. Udhim të cilit jam mirënjohës për kujtimet që më lasi dhurat. Sot mbas 9 vitesh kemi vendosur të ringjitemi së bashku në skenë në nder të atij udhimi. Por nuk jemi vetëm ne. U mblodhëm, thamë të mblidheshim tamam. Sweet Company gjithashtu na u bashkuan pas shumë vitesh. E mbani mend këngën një hap përpara, besoj. Shpati dhe Geri përpara performancës kanë një surprizë për ne. Hey, hajde, të shohim këtu ekranin. Shpresoj të pëlqej. Jemi besim. Përshëndetje çuna, po mbohet shumë qefi që ju shoh të gjithë të bashkë. Jo të gjithë din se si ne jemi taku për herë të parë. Do ju themi sekret vogël që mas edhe ju nuk e dini. Ju keni pas një kong që quheshe Ecim të dy pranë pranë. E mbaj mend që kam mos kënu gjatë gjithë kohës me shokun tim nga do që shkoshëm. Një ditë bukur, unë me Gerin edhe me një shok tjetër kemi qenë ndenjë në rrugës nga Tajvani, edhe pa pritur një shoqa ime na dek për para në rrugë, edhe i thëmë ku je, ta jo mund të ta me këta quna të grupët bërë. Tu të kohë në unë shok ishi gjithë ullë aty edhe kapi pak paniku me thëmë drejten edhe ta shasajt, mund t'i thush aty në qunave që aji tipi i Sweet Company marro shumë për dhe kongën Ecim të dy pranë e pranë edhe ka fiksim. A e ka që mua beti marrum se cili shkojmë rrugë dhe. Mas 3-4 ditësh ishim ullin blok duke pi kafe, këm duke se ka qenë Stevie, Ledio dhe Shani.
edhe vin aty në lokal, më shofin mu, thonë, ka mund që të flasëm i minut? Po si më i thonë, ju ishtë grupi imi preferum. A thonë, një gjo, kemi material të bukur, a më qofë së keni dëshirë, ardëni dhe digjoni. Po në moment, direkt morë gjerë në telefoni, dhe më gjerë ardhë se këto qunat ka një material, du më nejtë regu, dhe më shku me pa. Ma e men kemi shku ke shpia e Stivit, në moment që më thurë të mrena, ju e keni bo komplet, nga fillim dhe në fund instrumentalit. Ma e men që Gjeri ka morë fletoren direkt e ka bërë tekstin aty në moment, duke digju muzikën, adrenalinë që në rëdhe muzika. Unë kom gjej pa laf, do me thëmë nuk isha fjallë rash në dashuri me digjim të parë. Mas 2-3 ditësh kemi shku në studio, e ka qenë një nga eksperiencët e mija më të mira që e kom pas me gjithë unë jam ljarkë. Prap ju përshëndet me madhë, ju du fort gjithve. Dhe sincerisht falenderoj shumë Renisin që më dha një shtys shumë të madhe për kërkon, se faktikisht i thash unë kom dalë pensionit, thash nuk merem o me këtë punë, po si qosh Renisi shumë i omëll, ma mosh i menim, edhe tha këtë të bërë kërkon këthap, edhe ka përdoj shumë bukur, edhe si Renisi ka gjithmonë drejt, me vërtej që më ka morë mali shumë quna. Falenderit gjithve, mirë bashkë. Nisin ka qëtë mund historinë bukra. Nuk kemi qenë në një shkollë, në fakultet, kemi qenë në klasë në bashkë. Në vitin 2003 ose 2004, kur dojnë në qëna të përë parë me këngë, ecin të dy pranë e pranë, në shjak të vë në të kohë. A me këmë pasë dhe dhe për në punë, se që, okej, tani përësim dhe telefonat nga fanëse. Nga telefoni aty në studio, në në delë, ishte zë femre. Unë jëmë fanë shumë e madhe e quna, i kam dikë që më gjëllim. Ma e më duke zonë që më i njoftë, qënë edhe kafën direk, edhe fillon duke qeshë edhe ato vajnë në emision, e sa është, pa ko e kom një gjungë të zonë? Edhe kur ka pojnë dhe mu si do mos Renisin, Renisin këndon shumë bukur, ka se shumë bukur. Kur e kujtova me saj që kështë nona vete, që kështë në mërë telefon. Se janë një atë për para te i e kërgohë.
shkruan. Ka njerës pa moralit të degeneruan. Që janë të bitë formuar për shpanë në këmë ne për cilin. Të pak të temi të vërdhën që pa të shumë të djelë. Në si disa profesor që amë në mësi me hip-hopi. Të rritur për kurorat me së jetë për epizodi. Për paja duar të tashme nuk mund të kemi të arde. Shkusha të mëri për të tira që shdo dit me i tale. Në vazhdoj të talen me tekse që ju rëponi. Ës për thoni bal, ju të imaginare. Këmë i pra mos pendoni, i jeton me gjera që ju kryoni. Jeni zero para të që me doni se i kanoni. Jo, shiko, se jam ja për para te i e kërko. Të të bëshë di për para kur mos pendo. Të jeshë di si ju pranta e ti nukto. Yeah.
mas vete acima. Se já fitou a vedo por uma dor as ganhima. Estou por cima, se vem por moa, eu sei no que contou. Por um estilo, tão vás doi, já calhoi, calhoi. Mandou-lhe saia vos tir, na zero te afilos. Meni, já limita, mir, já desmonta, fitos de crocos. Drita na recir, por nhete, me pimpsa. Você é xilir, tá me tia dimsa. O lhova, na grita pôs na rova. Pra brito, pra dito, cam brito, chum, por chá se ova. Com a mata queixa, por te dai, te fitim, tá. Cam becim, se branda bem, se cam avesim, te evi par. Mjave me tia de si, tá ni o ziova. Tá ni cam nicho lim, no que a vrente, já fitova. Se bolhou, mas é que vão, no cam a sinita arma. Pra um doutor e corte, no que pôr, pra se dar até. Um doem, já arte, te xicui. Capô. Diçka në krah, një duhan do ndezje, po të brez jasht. Ky është rasti jon, tani kur të gjithë flen, jam bafim bashk. Se askush nuk e di, sa shumë plane thurën bashk. Ku gjithë botën e lam jasht, të ndrën ton, ta arim, sa së zhvon. Frikën fi tani, makinën po e ndez, mos u me ndo dy herë këtë herë. Telefora flak, aventure gjatë, na pret. Është që po që e të shpejt, por jo sa ne. Qetësohu pak, pu shumë mirë me frym. Të lutem më dëgjo e më shihni në sy. Kemi ikur larg, në bota smut na kap, ne të dy. Se askush nuk e di, sa shumë plane thurën bashk. Ku gjithë botën e lam jashtë, të ndrën ton, të arim, sa së zhvon. Tani, makinën po e ndes, mos u me ndo dy herë këtë herë. Telefona flak, aventure gjatë, na prez. Është
është një botë që e të shpejt, por jo sa ne ta shurëm, por jo sa ne. Të mbron kur natën fle, mund të rish i qet në kratë të ti të fort. Pse të mendohesh kur e di, ti kërkon ver siguri, si mbiret për kundesh në dëshira premtime. Ti vedesh e vetëm prap një suje qen, në një rrug që kënë bëty t'i prez pra tal. Po kërkom të dish përse, sot të dhem më shumë se tje, ëndra që se petë merë të jes një her. Ti vedeshe qesh me ty, yeah, yeah. Ti vedesh e por nuk e nje atë që qesh me ty, me ne, yeah, yeah, yeah. We'll be right back.
vida për herë parë do të gjej rrok, rrok tamam. Është një simbolik as e fort. Rroku të shërën është ka e fiksirues. Prindit e mi nuk në këshim. Dhe nuk shpër një revolt këndë regjimit, në planin të tonë, se këshim frikë, të më slatën të. Që që, ne e bëmë, si dhe mos, unë i pari, u nga kalkaros, i indoktrinuar, ka thonë, se këtu ishte pato parata, ishte ngrirë koha, ishte ngrirë koha. Këtu edhe moda, që që një zmijen e nëzori, shoku e nëverë nëzori të jakën të super jaketës, gjithë nëzori. Shoku e nëverë, oqë i ka pejnë Republikë e Vuri ka sketën, gjithë në ka sketën. Sdoj, do është via partijës, për qenës për qenë të jetë e vendosë partija. E vitë të. Shoku e nëverë. Me që jemi ke simbolika, unë dhe Gogoli ka marë qmin. Kjo është kupa vitit 2012, më duke të videoklipit, dhe është qmin i parë, vend e parë, qmin i parë, Renisi. Për fatin tim mirë me një tekst të imi. Për si ka qenë eksperiencë për ty nga këndë vështërmi atë? Ishte një tekst të imi që më zhdalë nga shpirti. Autizmin të mbiri, në të mbiri jenë përkushtuar, në dojë përkushtuar në deri sa të japë të gjefërën në fundit. E dyta ishte, muzika ishte rock. Unë ka pasat dhuruar rockën. Nëse dikush nuk do e kishte dëgjuar këngën ende, nuk do dinte për çfarë do bëj fjalë, do dinte vetëm titullin, do kujtonte se aku Jacques ndaj diktatorit. Ai është quajtur dhe Gogoli nga. Aq më mirë, te rrokët e fund. Do të shumë të dobishme. Rrokët çliron, çliron. Do qëndrosh nëpër vilë ndërkohë që këngët performohen të dëgjosh pak rock nga afër. Patjetër, patjetër. Po mirë, do të shohim më sot duke kërcyer, duke shoqëruar pak. Po, ja, çurin e ndjekun. Po. Patkeshisht jam rëzu dhe tani, do vese në kërcefsha me kom në djathë. Po, aj sa duhet. Ky që ka qenë i majtë, dikur, dhe që kërcef në kom në djathë. Por nuk kërcef nga Belaja. Të falenderoj, profesore, të gjithë tani si fillim unë dhe Gogoli. Mamin, babin, mi kam pran me ata i lumtur jam shumë i dua shpirt më kam për ti humbur kur nuk kam shumë i lumtur Shumë i lumtur, shumë i lumtur unë jam Ëndra thurin ata për mua Fëmi i mirë kam për t'u bërë Ndaj dhe unë aq fort i dua që t'më kënë qanë të tërë Fëmi i mirë, fëmi i mbarë Fëmi i drirë kam për të bërë Rime ju i ka purë nga tora Sezon Një përbindësh Një kokoj Që më tremb Më kërcënon Mos urit fare Mos fol Timbulu për që të morë Vetën
Qirem dhe godaz Shpejt më kam një mua nga dora Shpejt më kam një shpirtin tim Që dhe ta nga pusit dhil Yeah.
Profesor, gëgja para ditë sot, nga Rina si prej Tokios, drejten akademi dhe tani me një herë pa umbulkot e vile e diktatorit. Nuk besi se janë kështu gjitha para ditët. Jo, pa tjetër që nuk janë kështu se nuk do rezistonim dot. Po, mbas gjitha se i periude pushimi, reflektimi, duhet a shuaj metjen që akumulua për të patur aktivitet. Me që jemi të shuarja e etjes, gogja bie me shiet fort do tjetë kjo performansat e vile diktatorit. Pa tjetër, aty që ndronë dhe bukuria, atje ku filonin kufizimet e shoqërisë, të muzikës, të artit, pikërisht atje do të performojmë diçka të lirshme dhe të lirë, të themi. Ashtë një farë nga vnjive, me thënë drejtën, edhe për ty si artist, për ne si shoqëri mundësia jo e dhunimit atij ambienti, por ndoshta mundësia për ta çliruar atë ambient nga ato kufizimet e veta, për t'ia dhënë si mundësi. Pa diskutim, aq më tepër pasaj që unë i përkas një brezi që e kam përjetuar ndryshimin e sistemit, domethënë në 91-shin kam qenë në 90-91-shin kam qenë student. Ça desh të thosh atëre kjo vilë, ça do të thotë sot? Atëre ishte të themi një bunker që imagjinata shkonte shumë larg çfarë mund të kishte brenda, po realisht nuk e preket dot dhe s'mund të afrohesh dot. Çfarë do këndosh për ata që do ndjekin Rock the Dictator? Unë do këndoj një këngë shumë të bukur të Renisit, do ta performojmë bashkë. Është një nga ato këngët e thjeshta që kanë se çfarë thon dhe lën gjithmonë një mesazh të rëndësishëm. Dikush të thotë që dua shumë edhe bën çdo gjë për ty. Kur të thotë gjithmonë do t'jemi bashkë ne të dy. Ndoshta jo për herë ndo si çdo ti e papritur vetëm je. Fike dritën dhe në eshte qaj, sot si shok t'i fajin ke. Dhe kërkun t'i falje por më kot, se koha s'kthe. Shumë vonë, ajo s'është më, nuk është më. Pak na pak dhe ret qelin bulojn, edhe hëna nuk qesh më. Ule kokën dhe në heshtje qaj, qaj me të. Vetëm shko në rrugën që ke marr, edhe kur ti mos u kthe. Ndoshta është diçka që ti skupton si e për të. Dhe kërkon ti falje por më kot, se kohas këthet më. Shumë vohë.
kërkon ti faljen.